Ja, në Kosovë. Po, në Kosovë, po. Edhe tash ke bërë më shpesh. Kam ardhur me shumë dëshirë, kam për të ardhur shumë më shpesh, patjetër që Me çe burrin e paske kosovar. Po. Sigurisht që edhe për të bërë qefin aty, edhe për të bërë qefin në gjithë publikun. Po jeton në Tiranë, jo me ju vajzat e Tiranës. Kosovar kur të martoni i merrni atje. Pse nuk vini këtu me jetu si pëlqen Kosova? Burri mua më mori në Zvicër. Do më thënë, unë shkova në Zvicër për të jetu. Tanë të e në Tiranë, Kështu që tani e kam sjellu në Tiranë, po. Atë ka shku me një nërë me jetu në Kosovë, për shamë? Jo, po t'ishte burri në Kosovë, në basa dhe do më kishtë shku mundja. Po të pëlqenë për shumë të tradita të nga darsmat kosovare e kështu? Më pëlqenë. Jeni martu me darsëm jo e kështu? Jo, nuk kemi për dasëm, kemi bërë një ceremonit vogël atje në Zvicër edhe është problem kjo puna dasëm, se gjithmonë në kemi diskutuar edhe kemi thënë do t'a bëjmë, po si jemi bërë mbarë, kështu që shpresoj që nuk do ngellet thjesht një... Jeni njëvë me biznes me burën, a që i shlerën? Se këtë pjesë e përmenë mi me të mbarë se është Kosovoraj. Këtë research nuk e ke bërë. Jemi njohur në LinkedIn. LinkedIn. Në rritë sociale. Anës, në rritë sociale. Me nëjë nickname a kështu? Jo. LinkedIn është shumë serios, është rritë social për profesionist, për gjithështë. Ato jeni njëvë, ma në keni dole. Pa. Ka vazhdu kjo. Ndodhe kështu, edhe madje ndo njerë është më mirë, sepse të lë mundësin që ta njohësh anën shpirtërore të partnerit pak më shumë, se sa thjesht ata kosh, edhe të tërhiqesh më shumë nga fizikja, po të e. Atje keni posë, atje përmënaj, kur ke qenë si misë, keni posë,